Ora 19 mbrëmje të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve në Vizion Plus, ja dhe titujt kryesor për sonte. Tension në Jalë të Imarës. Banorët përplasen me policinë gjatë aksionit për prishjen e disa objekteve. Inspektorati i Territorit sqaron se godinat e shembura ishin pa leje. Lulzim Basha jep ultimatum Ramës, shprehu pro ose kundër vettingut të politikanëve. Përgjigjet maxhoranca. Pranojmë verdiktin e Venecias. Njëri prej anëtarëve të bordit drejtues të AMAS akuzon kreun në institucionit Gentian Sala, vendimi për digitalizimin personal dhe i pa konsultuar. Mirëmbrëma, gjithashtu në këtë edicion do të ndiqni. Maxhoranca kalon amendamentin që lejon garën e hapur për teatrin e ri kombëtar. Opozita kthehet në komisione dhe akuzon ligji antikushtetues. Ministri Gjiknuri paralajmëron kalimin me pagesë në rrugën Tiranë-Elbasan. Autostrada mbyllet në fund të vitit. Kosto totale $450 milion. Shkojmë tani më gjerësisht. Aksioni i Inspektoratit Kombëtar të Territorit për prishjen e disa objekteve në Jalë të Imarës u shoqërua me tensione. Banorët kundërshtuan ndërhyrjen dhe nuk munguan as konfrontimet fizike me forcat e policisë. Inspektorati bëri të ditur se shembja ndërtesave pa leje është në funksion të projektit për zgjatimin e shëtitores Buzdetit. Jala është zgjuar e blinduar nga forca të shumta policie dhe të ndërhyrjes së shpejtë mëngjesin e kësaj të martë. Aksioni i Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit për prishjen e 9 objekteve pa leje në vijën Bregtetare ka hasur në kundërshtimin e fortë të banorëve. Edhe pse ishin lajmëruar prej kohësh për shembjen e ndërtimeve, ata nuk kanë pranuar këtë vendim. Po na shkatrojnë jetën, po na nxjerrin mes katër rrugëve. Nuk na kanë lënë të marrim as rrobat, as lekët tona, po na i vjen policia e shtetit si kriminal, si hajdut. Vërtet ka kthyer përgjigje a Luizni, po me të vetmin pretekst se jemi mbi tokën e ushtrisë. Por kjo nuk është e vërtetë. Kemi dokumentat, kemi 30 vjet. 30 vjet si na pas kanë lënë neve këtu. Sa ka sjell asnjë vetim. Zoti kryeministër, se po t'jetë për ndërtime pa leje, ja ku është miku juaj Alban Gjillari, që edhe mund të vini ta verifikoni sot sa ndërtime pa leje ka. Pronarët e bizneseve pretendojnë se ndërhyrja e inspektoriatit është e padrejtë, për më tepër që në Bregdet ka ende pushues. Situata është tensionuar dhe disa prej tyre janë konfrontuar me policinë. Nga ana tjetër, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit thotë se janë shembur 9 objekte që kanë qenë pa leje dhe pengonin projektin e zgjatimit të shëtitores. Inspektoriati sqaron se pronarëve të bizneseve u është kërkuar prej kohësh të largohen, pasi objektet nuk mund të legalizoheshin. Ndërkohë, deputetët demokratë të Vlorës shkuan në Jalë në mbështetje të banorëve. Policia shoqëroi 7 nga pronarët e objekteve të shembura për kundërshtimin e uniformave blu gjatë ndërhyrjes. Opozita i kërkon kryeministrit Rama të vendosë nëse është pro apo kundër vettingut në politik. Në një bashkëbisedim me gazetarët, Lulzim Basha u shpreh dhe kundër kërkesës së Ramës për ta çuar nismën kushtetuese në Komisionin e Venecias. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka vendosur ultimatum kryeministrit Edi Rama për kauzën kryesore të opozitës, vettingun e politikanëve. Zyrtarisht, opozita ka kërkuar kryetarit parlamentit Gramoz Ruçi që të premten të mbledh Këshillin e Legjislacionit e Komisionin e Ligjeve për të nisur shqyrtimin e ndryshimeve kushtetuese për këtë çështje. Do ta votoj apo jo vettingun politik. Nëse nuk e voton vettingun politik, atëherë le ta dinë gjithë shqiptarët dhe bota mbar që nuk ka më asnjë rekurs institucional dhe asnjë mënyrë tjetër për të përballur me krimin në mënyrë politike dhe institucionale. Dhe pasojat do të diskutojmë pastaj bashkë me shqiptarët për të dhënë përgjigjen përfundimtare. Basha ka refuzuar propozimin e kryeministrit Rama që përpara shqyrtimit të nismës të shprehet Komisioni i Venecias.
Venecia është shprehur një herë për këtë. Është shprehur për këtë dhe nuk kanë kohë banorët e Dobraçit të presin Venecian, që të shprehet prapë për diçka për cilën është shprehur. Basha ka sqaruar edhe 5 parimet bazë mbi të cilat do ndërtohet vetingu i politikanëve. Do të jetë një proces i pavarur dhe i palidhur me vetingun në drejtësi. E dyta, do të jetë një model i thjeshtë i qartë, njësoj si modeli dekriminalizimit që nxori 333 zyrtarë nga parlamenti dhe nga zyrat e larta të shtetit. E treta, do të kryhet nga një strukturë profesionistës të pavarur nga politika. E katërta, nuk do të jetë kurrë dhe kurrësesi një strukturë parlamentare, aq më pak një strukturë e përbërë nga përfaqësues partjak, sepse do të ishte tallse dhe absurde që politikanët që janë subjekt i vetingut të jenë po kështu zbatues të vetingut. E pesta, padyshim, do të ketë mbikëqyrje ndërkombëtare. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka theksuar se vetingu në politik është një kusht i panegociueshëm për Partinë Demokratike, si aksioni kryesor kundër bashkëqeverisjes me krimin. Mbetemi te politika, lidhemi drejt për së drejti me Partinë Demokratike, me selin e saj, ku pritet të ka dalë tashmë kryetari Lulzim Basha. Ta ndjekim. Të gjithë bregdetin e Jakut, nuk e pritet fare ky operacion i banditëve në uniformë. Deputetët tanë, Agron Sheha dhe Nata me Çorape e Misën, me njerë pasi shpërthejë konflikti pas vërëntarive tinzare që nisën orë në parë mëngjesit pas në mëftim dhe dhunimit banorëve nga policia. Policia dhe i kërëtëre janë sjellë si bandit me banorët dhe me përfaqësuesit tanë deputetët e opozitës. Kryeinspektori Fatmir Meta, Fatmir Nasibes, si njihet ndryshe, kërcënoi deputetin e Partisë Demokratike Agron Sheha, dhe kohë që ishte në detyrën e tij me krah të njerëzve, duke kërkuar llogari kryeinspektorit dhe banditëve të tij për veprimet e tij antiligjore. Për ata që nuk e njohin, sepse janë tepër të rinj, ose ata që kanë harruar historinë e 20 vite më parë, Fatmir Nasibes, Fatmir Meta, është ish shefi i komisariatit Tropojës në periudhën më të errët. Në makinën e shefit të tij, makinën e shefit komisariatit Tropojës, pra në makinën e Fatmir Metës, udhëtoi me 40 shtator 1998 për Tiranë, banda që ekzekutoi heroin e demokracisë Azem Hajdari. Po atë natë, në këtë makinën e shefit tyre, Fatmir Meta, banda e veshur në uniformë e policisë u kthye në Tropojë e pa ndaluar nga askush. Në përgjegjësinë e plotë të Fatmir Metës, komisariati i Tropojës veshën në uniformë banda dhe banditët që terrorizuan të gjithë veriun e Shqipërisë. Gjatë kësaj periudhe territori kujdesonte rendin dhe sigurinë publike, së bashku me bandat, u dhodh 3 herë banka kursimeve të Tropojës dhe u vran 86 qytetarë, një prej cilëve oficer i policisë shtetit brenda ambienteve të komisariatit. Këto janë dhënat e Fatmir Metës, i cili u emëruan kryet komisariatit Tropojës si shpërblim për antarësinë e tij në bandën kriminale të Zani Çavushit. Që prej ardhës se Edi Ramës në pushtet, bashkëpunëtori me vrasjen e Azem Hajdarit, ishte vend bandës së Edi Ramës dhe Fatmir Xhafës. Rama dhe Xhafar e kanë hedhur policinë sulm kundër popullit për të mbrojtur grabitjen, për të mbrojtur oligarkët, për të mbrojtur kriminalët me të cilët ndajnë paratë. Nga Tuksi në Tiranë, në Lushnjë, në Jagë, në gjithë Shqipërinë, banditët e Tiranës në uniformë, si Fatmir Meta në shok, po ushtrojnë dhunë dhe terrorin për qytetarët. Kur policia arrin të dhunojë një deputet, është e qartë se është kryer një band patrull në shërbim të kryes unitarit, dhe nuk ka më siguri për askënd dhe për jashtim të kriminalëve. Sot Shqipëria janë sigurt vetëm kriminalët, të cilët bëjnë ligjin, me bekimin, në ndihmën e Tiranës. Sot do të kërkoj banditi dhe kryebanditit një mesazh drejt për drejt.
Pra është Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, i cili po denoncon atë që kjo forcë politike i quan kërcënim të deputetit të saj Sheaj gjatë ngjarjeve të sotme në Jalë të Imarës. Sipas Partisë Demokratike, deputeti Sheaj është kërcënuar nga kreu i Inspektoratit të Ndërtimit. Rikthehemi me temën politike të vettingut. Mazhoranca i është përgjigjur menjëherë deklaratave të Lulzim Bashës. Partia Socialiste shpreh të vendosur të pranojë çdo vendim të Komisionit të Venecias për vettingun në politik. Por shumica në Vizion se nuk do të lejojë që ky proces të bëhet në kurisë të organeve të reja të drejtësisë. Pas deklaratave të kreut të PD-s Lulzim Basha mbi vettingun në politikë, Edi Rama ka reaguar në Twitter duke ironizuar atë. Ai kriminali është shoku i burrit të motrës së kundërshtarit tim. Mamaja e tij ka lidhje me 3 komshi kriminal. Kryshku i njërit është trafikant që deli lidhur me kundërshtarin tim. Shans për të marrë pushtet me zgjedhje unë s'kam. Prandaj dua vetting për lidhjet e tij me krimin, shkruan Rama në Twitter. E pak orë më vonë, mazhoranca i ktheu përgjigje opozitës duke i bërë të qartë se do pranojë çdo vendim të Komisionit të Venecias. Duke qenë se jemi përpara një propozimi për të ndryshuar kushtetutën, ne jemi të gatshëm që të çojmë propozimet e opozitës në Komisionin e Venecias. Nëse Venecia thot po, në rregull, por në asnjë rast nuk duhet që kjo nisëm të minojë reformën në drejtësi, SPAK-un dhe BKH-n. Socialistët mendojnë se nisma e Bashës dublon organet e reja të drejtësisë dhe nuk sjell pastrim të politikës. Lulzim Basha kërkon që të krijojë një strukturë të re për të hetuar kontaktet e politikanëve. Por ne jemi të bindur që për të pastruar një herë mirë politikën nga politikanët e korruptuar dhe të inkriminuar, duhet që të hetohen jo vetëm politikanët, të ardhurat, shpenzimet dhe kontaktet e tyre, por edhe ato të familjarëve, krushqive apo miqve të tyre të afërt. Nëse duhet vetting, vettingu duhet jetë për politikanët dhe familjarët, jo si çdo luli që nusen, kunatin, vllajin apo fëmijët e Saliut t'i lërë jashtë. Mazhoranca, tha në fund deputetja Ferhati, është gati të ulet në tavolinë me opozitën për të diskutuar detaje mbi nismën e tyre. Le të jemi një vështrim këtyre zhvillimeve politike. Në studio i ftuar është analisti agron Gjekmarka. Mi mbroma, mirë se keni ardhur në studio. Siç parashikonin skeptikët, nuk po ka gjasa që qeveria dhe opozita të merren vesh për vettingun e politikës. Sot shumica, përmes deklaratës së deputetes Ferhati, e bëri të qartë se, sipas shumicës, nisma e opozitës e vë në rrezik serioz vettingun. Një pyetje, kush ka të drejtë, mund të thuhet? Shikoj, duke nisë nga paranteza juaj, në përgjithësi nuk merren vesh opozita dhe qeveria në Shqipëri për shumë vitesh, merren vesh vetëm kur e kanë pisk punën të dyja në momentin e fundit, siç ka qenë para një viti. Për sa i përket nisjes për vettingun nga pikpamja retorike, mendojmë që çdo nismë e tillë është cilësore, domethënë qoftë presioni retorik për ta pastruar politikën, sepse ne jemi ndërgjegjeshëm, jetojmë këtu që politika në Shqipëri ka lidhje me krimin dhe këtë e ka vërtetuar pak më përpara ligji i dekriminalizimit që ka qenë një nga fitoret e opozitës asaj kohe, një ligj i cili u përqesh në fillim, por pastaj u kuptua që është i suksesshëm, madje u kuptua nga vetë socialistët dhe nga qeveria që u duhej edhe atyre. Por në rastin e vettingut ndoshta ndryshon pak çështja, sepse këtu ka në proces një reformë drejtësie, priten të ngriten disa struktura që është SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, dhe është pak e vështirë, ka ende kakofoni për të kuptuar se si mund të funksionojë paralelisht sistem vettingu i propozuar nga opozita. E përsëris, nga pikpamja retorike është një propozim i duhur sepse mendoj që politika duhet të jetë nën presionin popullor për një vetting. Duhet të jetë nën presion. Opozita në fakt ju përgjigj akuzës së shumicës se politika nuk mund ta bëjë vettingun e vetvetes. Njëra palë nuk mund të kontrollojë tjetrën. Ishte zoti Basha kur deklaroi se përfundimisht vettingun sipas idesë së demokratëve nuk do ta bëj politika, por profesionist të pavarur. Sa e mundur është një ide e tillë në Shqipëri? Për momentin duket pak e mirë nga ana e zotit Basha, është më shumë se sa ai është jurist nga profesioni dhe është në fazën e një artikulimi politik. Dhe e them, është një artikulim politik që edhe mund të duar trokitet në segmentet e tij, por deri tani nuk ka demonstruar forcë për të argumentuar fuqinë e propozimit që ka bërë. Domethënë, nuk është bindes tek kërkesa që duhet vetting, por nuk është bindes tek artikulimi për ta mbështetur nga pikpamja juridike se si mund të realizohet. Por i rri mendimit personal që nëse një zgjidhje e tillë gjendet, nuk ka asnjë të keq të ketë edhe vetting në politikë. Shumica e bëri të qartë se do t'i drejtohet Komisionit të Venecias për ta vënë në provë aktin ose nismën e opozitës. Por propozitën kjo është thjesht një blerje kohe. Në fakt,
Jo, nuk mendoj, do të thënë që është blerje kohës, sepse ka qenë kur miratoi reforma në drejtësi, unë kam pas qëndrimin tim publik që nëse do miratohej reforma sipas komisionit të Fatmir Xhafait, ishte një traktat ideologjik dhe ka qenë pikërisht Komisioni i Venecias me ndërhyrjen e opozitës dhe LSI-s të kohës që i dhan një trajt të përmirësueshme konsensionale, e cila u votuar pastaj në 22 korrik, bëhen gati 2 vjet mos gabohem diçka. Kështu që në këtë aspekt nga Komisioni i Venecias mendoj që mund vinë vlerësime interesante që bëjnë më interesante zhvillimin e vettingut në politikë. Gjek Markaj, në këtë moment që flasim, opsionet e opozitës të aksionit të saj politike janë 2. Radikalizimi, dalja në rrugë, përrëzimin e qeverisë pas një kusht, ose rruga parlamentare, procesi, ku në fakt bën pjesë normalisht edhe nisma për vetting, apo jo? Cila ka gjasa të ndodhë? Si e shikoni situatën? Shiko, mendoj që do të sinkronizohen të dyja. Opozita do të vijë duke u radikalizuar edhe për një arsye praktike që mendoj që nuk është marrë kurrë seriozisht nga qeveri, një qeveri e cila ka patur numra të fortë në mazhorancën që shkoi, por ka ende numra të fortë të fituar para një viti. Dhe në këtë kontekst nuk i ka lënë shumë hapësirë opozitës si dëgjohet mendimi, për kuptohet një qeveri bën pjesën e vet për ta denigruar në sytë publikut opozitën sepse lodh kundërshtarin e vet dhe është lojë politike. Por opozita mendoj që e ka të domosdoshme të radikalizohet edhe pak për problemet e brendshme, por edhe pak për të fituar, le të themi, një farë autoritetin në sytë të kundërshtarit që është qeveria. Agron Gjek Markaj, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit ju. Amendamenti që lejon garën e hapur për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar u miratua sot pas dite nga mazhoranca. Dekreti i presidentit Meta ktheu në komisione dhe opozitën, e cila tha se me gjithë ndryshimet e bëra, ligji mbetet antikushtetues. Mazhoranca miratoi dekretin e presidentit Meta për teatrin e ri kombëtar, ndërsa votoi amendamentin e propozuar në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese. Ndryshimi vetëm është ai japjes së garës, sipas rekomandimit të Brukselit. Në morinë e argumentave të presidentit, ka një argument, ai që ka lidhje me konkurrencën, që citohet edhe nga Bashkimi Evropian, mbi të cilin ne reflektuam dhe kemi bërë ndryshimet që gjykuam që janë të domosdoshme për ta përmirësuar draftin. Pra sot nuk bëm gjë tjetër, vetëm se miratuam dekretin e presidentit me amendamentet e propozuara ku pika themi kryesore ka të bëjë pikërisht me një garë, me një thirrje të hapur për të mundësuar cilin do subjekt që është interesuar të marrë pjesë ta paraqesë. Amendamentet për teatrin rikthyen në komision opozitën e përpasoj nuk munguan debatet. Pas kalimit të dekretit nga shumica, opozita tha se ligji për teatrin ka rënë. Pranuan argumentat e presidentit të Republikës që grabitet prona publike, që pastrohen parat e krimit, e në vazhdim të këtij plani ogurzi të prishjes të teatrit, e të vjedhjes së paras publike, kërkuan të fusin pa procedurë, pa nënshkrimin e ndonjë deputeti, disa amendamente nda një ligj i cili tash nuk kishte rënë. Me votimin e pritshëm në parlament të ndryshimit, ligji i hap rrugë prishjes së teatrit të vjetër kombëtar dhe ndërtimit të një teatri të ri. Antari i bordi drejtues të AMA-s zyrtar Bregu akuzon kreun e institucionit Gentian Sala për marrjen e vendimeve personale. Procesi i digitalizimit sipas Bregut po bëhet duke shmangur bordin, madje dhe afati i ri 15 janarit 2019 është vendosur pas një konsultim. Zyliftar Bregu, një nga 4 antarët e bordit të autoritetit të medjeve audiovizive, të cilët kërkuan shkarkimin e kryetarit Gentian Sala, pas kaosit të shkaktuar me kalimin e transmetimeve nga analoge në digitale, tregon për Vizion Plus arsyet e këtij vendimi. Kërkesa është bërë për disa arsye që në thelb kanë një fjalë kyçe që është digitalizimi. Së pari, kryetari AMA-s gjithë këtë proces të rëndësishëm që nuk është një proces administrativ, siç është digitalizimi, që është një proces politik, social, ekonomik, teknologjik etj. E ka marrë përsipër vetë dhe ka shmangur me ose pa dëshirë çështjen e tij, bordin e autoritetit medjave dhe
Çka është më e keqja, flet në emër të bordit të autoritetit mediave, kur vendimet i ka personal. Bregu shton se edhe afati 15 janarit është vendosur nga vetë kryetari Sala pa u konsultuar me antarët e bordit. Madje i shkon dhe më tej kur bën një parashikim se çfarë do ndodh në përfundim të këtij afati. Në mbledhjen e fundit kërkova që të ngrihet një task force që të drejtohet nga shumica e antarëve të bordit, në mënyrë që edhe përgjegjësia të ndahet, por me sa duket kryetari nuk e kupton këtë gjë. Nuk është bërë asgjë. Një nga antarët e bordit, zoti Piro Misha, kërkoi hartimin e një strategjie për këtë kohë të mbetur, as për këtë nuk kemi informacion. Unë dyshoj që do të gjendemi në 15 janar prap në të njëjtin situatë. Kërkesa pritet të votohet në mbledhjen e ardhshme e më pas do të përcillet kuvendit, i cili është dhe institucioni i përgjegjës për emërimin dhe shkarkimin e kryetarit të AMAS. Me gjithë njoftimet e AMAS prej më se një viti. Eci mëtej, autostrada Tiranë-Elbasan do të përfundoj brenda këtij viti dhe ajo pritet të jetë rruga e dytë me pagesë në Shqipëri. Këtë deklaratë ka bërë Ministri Gjiknuri në Komisionin e Ekonomisë, ku ka shpjeguar se mirëmbajtja nuk mund të realizohet pa kontributin e atyre që e përdorin rrugën. Pas rrugës së kombit, Tiranë-Elbasan pritet të jetë rruga e dytë me pagesë. Ndonse ende nuk ka një afat se kur do të konkretizohet kjo nisëm, qeveria duket se po bëhet gati që mirëmbajtjen e saj ta kryejë nga pagesat e përdoruesve. I vetëdijshëm që kjo nisëm nxit debat dhe diskutim, për ministrin Damian Gjiknuri, të mirat publike duan kontributin e të gjithëve. Sa të jem ministri gjithmonë do ta promovoj, për mendimin tim ka ardhur momenti përdoruesit e rrugës të kontribuojnë për mirëmbajtjen e rrugës. Gjithmonë qytetarët do të kenë dhe rrugën alternative. Kështu që nëse do të vijë ky moment i tarifimit të rrugës Tiranë-Elbasan, patjetër do të jenë marrë masat edhe për rrugën dytësore. Sot që flasim, kërkohet minimalisht 50 milion euro për mirëmbajtjen normale për sistemin tonë rrugor. Aktualisht financojmë vetëm 30, pak më pak se 30, dhe që është më e larta këtë vit nga çdo vit tjetër. Duke raportuar në komision mbi situatën në këtë segment rrugor, ministri dha një afat të fundit të përfundimit të saj për 13 kilometrat e mbetura. Mendoj që brenda këtij viti vepra do të jetë funksionale, mund mbet tek tuk në gjë e vogël, por e rëndësishme është që brenda vitit rruga të jetë e kalueshme drejt tunelit të Elbasanit. Përfundimi i punimeve do të realizohet nëpërmjet një kredie të marrë nga OPEC prej 16 milion dollarësh. Në këtë mënyrë shkon në 450 milion dollar kostoja totale e kësaj rruge, që për kreun e komisionit Erion Braçe ka nevojë të hetohet deri në fund. Historitë me hyrje dalje, personave në hetim, nga burgu në burg, ka një gjykat tjetër duhet marrin fund. Dhe natyrisht, prokuroria t'i çojë gjykatës sa më parë gjykimin e kësaj çështje. Rritja e kostës me 44% për shkak keq menaxhimit, apo keq planifikimit, apo çdo lloj historie tjetër përfshirë dhe grabitjen gjatë ndërtimit të kësaj rruge, duhet që të marrë një përgjigje të qartë ligjore. Parashikimi fillestar i kostos së projektit Tiranë-Elbasan ishte 312 milion dollar, por deri më tani ajo ka kushtuar 450 milion, pa përfshirë dhe interesat e kredive. Ky është segmenti rrugor që mund të shënojë një rekord, pasi po kërkon afro një dekadë për të përfunduar. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Sejko dha alarmin për produktivitetin në rënje të ekonomisë. Studimet e fundit tregojnë se shkalla e zgjerimit është përgjysmuar, ndërkohë që zhvillimi duhet orientuar drejt eksporteve dhe turizmit. Ekonomia shqiptare po përballet me sfida dhe një prej tyre është edhe ulja e produktivitetit të saj, një fakt ky që vjen nga mungesa e prodhimit. Këtë shqetësim e ngriti guvernatori i Bankës së Shqipërisë pas një studimi të kryer. Në veçanti, studimet tona kanë gjetur se shkalla e zgjerimit të produktivitetit në ekonominë shqiptare, i përcaktuar gjërësisht si aftësia e ekonomisë për të shfrytzuar punën dhe kapitalin fizik për gjenerimin e prodhimit, është përgjysmuar në këtë periudhë nga niveli 2% në nivelin 1%. Për këtë arsye, rritja e produktivitetit ka qenë dhe duhet mbetet një udhërrëfyes për agjendën e reformave strukturore në vend. Pas krizës ndërkombëtare, ekspertët nxitën një debat të ri, atë të modelit të rritjes ekonomike, ku mund të fokusohet zhvillimi i vendit. Në bazë edhe të gjetjeve të studimit, ekonomia duhet të orientohet drejt eksporteve dhe turizmit. Ky proces parashikon një mbështetje më të madhe të rritjes në sektorët e orientuar drejt eksportit, si industria dhe turizmi, si edhe një orientim më të madh të resurseve financiare drejt sqarimit të investimeve. Zhvendosja e burimeve financiare, njerëzore dhe menaxheriale
midis sektorëve të ekonomisë kërkon kohë dhe shoqërohet me ngadalësim të përkohshëm të prodhimit. Megjithatë, ribalancimi i burimeve të rritjes nga ndërtimi e tregtia drejt industrisë dhe shërbimeve të eksportit është një proces i cili tashmë ka nisur. Këto deklarata kreu i bankës si bëri gjatë prezantimit të drejtorit të ri ekzekutiv të Bankës Botërore për Shqipërinë, Patricio Pagano. Një aksident me pasojë plagosjen e 2 personave ndodhi mesditën e kësaj të martë në kryeqytet. Automjeti që drejtohej nga Sajmir Seferi përplasi fillimisht një person që ishte duke lëvizur me një motor, duke lënë të nduar led dhe më pas një kalimtar 77 vjeçar të identifikuar si Aziz Durmishi. I fundit u transportua me urgjencë në spital dhe ndodhet në gjendje më të rëndë. Policia në vendin e ngjarjes nisi hetimet për sqarimin e rrethanave të aksidentit, ndërsa në komisariat u shoqërua dhe drejtuesi i mjetit për t'u marrë në pyetje. Tirana ka mirëpritur festivalin e inovacionit, ku janë prezantuar 10 projekte të kompanive nga rajoni. Ministrat Klosi dhe Bushati, si dhe kryetari i Bashkisë Erion Veliaj, kanë folur për ndikimin e teknologjisë në përmirësimin e shërbimeve. Mbi 300 kompani nga i gjithë rajoni prezantuan praktikat më të mira, idetë dhe projektet inovative të tyre në Tiranë në fushën e turizmit, teknologjisë, sistemeve bankare, energjitikës dhe telekomunikacionit. Të pranishëm në këtë festival ishte ministri i mjedisit Blendi Klosi, ai i punëve të jashtme Ditmir Bushati, si dhe kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj. Klosi u shpreh se Shqipëria ka si synim të tërheqë 10 milion turist dhe këtë nuk mund të arrijë pa ndihmën e teknologjisë. Padyshim ajo që ndodh sot në gjithë botën, po ndodh edhe në Shqipëri. Biznesi i turizmit, komuniteti i turizmit, po shndrohet në një komunitet gjithmonë më shumë high-tech, po shndrohet në një komunitet gjithmonë më shumë të lidhur me teknologjinë e informacionit, po shndrohet në një komunitet i cili bazën e ka tek informacioni. Dhe jemi në të gatshëm të afrojmë të informacione. A jemi të gatshëm ne që destinacionin e Shqipërisë europiane turistike ta shndrojmë edhe në mekanizma të aksesueshëm nga tur operatorët në botë, nga turistët që duan të vizitojnë Shqipërinë. Besojmë fort që pjesë që ka lidhje me transparencën, me luftën kundër korrupsionit, me zhvillimin e shoqërisë, është edhe zhvillimi teknologjik dhe mbështetja përmes politikave të caktuara të cilët ne do duhet që t'i japim këtij zhvillimi. Kryebashkiaku Veliaj theksoi rëndësinë e zhvillimit të ideve inovative në funksion të rritjes së funksionalitetit të qytetit. Pam shumë bashki të cilët po eksperimentonin me mënyrët se si përfshihen qytetarët. Me forume pafund, me takime pafund, po në një qytet që sot ka 1 milion banor nuk mund t'i takosh 1 milion veta. Ama secili prej tyre ka një celular në xhep, me cilin mund të komunikoj. Një aplikacion si Tirana ime na jep ne rreth 20.000 sinjalime, denoncime, raportime të gjërave që nuk funksionojnë në qytet. Veliaj prezantoi gjithashtu edhe disa nga projektet e Bashkisë së Tiranës, të cilat pritet të zhvillohen së shpejti. Mbi 4.000 nxënës me aftësinë ndryshe janë në shkolla, por një pjesë prej tyre e kanë të pamundur të ndjekin mësimin për arsye të ndryshme. Për t'i ardhur në ndihmë kësaj kategorie, këtë vit Ministria e Arsimit ka caktuar 700 mësues ndihmës në të gjithë vendin. 27% e fëmijëve me aftësi të kufizuara nuk ndjekin dot shkollën. Sipas organizatave në mbrojtje të fëmijëve, kushtet e vështira të familjeve, pamundësia financiare dhe mungesa e infrastrukturës janë shkaqet që i mbajnë larg librave këta fëmijë. Shifrat u bën publike gjatë një takimi me ministren e Arsimit Lindita Nikolla, e cila deklaroi se këtë vit numri mësuesve ndihmës për fëmijët me probleme ka shkuar në 700. Këto 700 mësues ndihmës mos janë thjesht prania fizike në klasat gjithëpërfshirëse ku kemi fëmijë me aftësi ndryshe, por se si këto të jenë realisht mësues që realizojnë gjithë pritshmëritë e prindërve, e mësuesve, e së pari e vetë nxënësve. Bëjmë të mundur trajnimin e këtyre mësuesve në mënyrë që ato të kalojnë thjesht dhe vetëm si ti listojmë si numra, por të fillojmë që puna e tyre të matet me progresin që fëmijët të cilët ata asistojnë bëjnë në klasat dhe në shkollat e Shqipërisë. Mësuesit e posaçëm emërohen enkas për të ndihmuar në ecurinë e fëmijëve me aftësi ndryshe, të cilët mësojnë bashkë me moshatarët e tyre. Gjithsesi, as numri 700 i mësuesve nuk e zgjidh plotësisht nevojën për arsimtar ndihmës, pasi shumë prindër kanë lënë punën dhe qëndrojnë pranë fëmijëve në mësim, ose një mësuese vetme përballon ngarkesën dyfish në klasë.
Në arsimin e detyruar dhe ato të mesëm, ndjekin shkollën mbi 4.000 nxënës me aftësi ndryshe. Edhe vështrimi nga Kosova, ku presidenti Hashim Thaçi bëri thirrje faktorit politik dhe shoqërisë civile të përkrahin nismën e tij. Kjo sipas zotit Thaçi është rruga e vetme që Serbia të njohë Kosovën. Por kryeministri Haradinaj reagoi menjëherë, duke nënvizuar se prekja e kufive çon në destabilizim. Korrigjimi i kufive nënkupton njohjen e Kosovës nga Serbia dhe bashkimin e luginës së Preshevës me Kosovën. Kështu është shprehur presidenti Hashim Thaçi gjatë një konference për shtyp, ku bëri të qartë se nisma e tij nuk ka kthim pas. Marrëveshja paqësore e bazuar në korrigjimin e kufirit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në rast se arrihet, do të jetë krejtësisht të përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Një marrëveshje e tillë Kosovës e ritheksoi i siguron njohjen formale nga Serbia. I siguron bashkangjitjen e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanosit me Kosovën. Dhe hap rrugë të sigurt antarësimit e Kosovës në NATO, Bashkimin Evropian dhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara që nënkupton edhe njohin edhe nga 80 shtete tjera në botë pra njohje globale. I menjëhershëm ishte reagimi i kryeministrit Ramush Haradinaj, i cili ashtu si dhe presidenti doli para gazetarëve për të paralajmëruar se çdo përpjekje e kufirit do të ishte një tragjedi. Nuk është e drejtë jona që të flasim për territorin, për kufit pa mandat, qoftë nga parlamenti, qoftë nga institucionet tjera. Unë mendoj që edhe jam thellë i bindur që lëvizja me ose synimin i marrëveshje me Serbinë përmes korrigjimit kufive është kthim prafa, është kthim ka destabilizime, ka tragjeditë e mëdha. Sipas kreut të qeverisë së Kosovës, mënyra më e mirë për të ecur përpara është një marrëveshje për paqe dhe mirëkuptim. Komisioneri i zgjerimit Johannes Han u bëri apel qytetarëve të Maqedonisë të votojnë për të ardhmen e vendit. Zyrtari i lartë i Brukselit është optimist për rezultatin e referendumit të 30 shtatorit. Ndërkohë në Shkup ishte edhe ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas. Në Shkup vijojnë të zbarkojnë lider europian në mbështetje të referendumit të 30 shtatorit. Komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin Johannes Han, pas takimit me kryeministrin Zaev, tha se vendimi për referendumin do të përcaktojë të ardhmen e vendit. Qytetarët do të kenë mundësinë të përcaktojnë të ardhmen e tyre, vendimi i cili do të ketë ndikim tek fëmijët e tyre dhe brezat e ardhshëm. Është një vendim që duhet të miratohet në mënyrë të pavarur nga qytetarët dhe vendimi i tyre do të jetë i rëndësishëm për stabilitetin në rajon. Nuk më pëlqen shkurtesa IRJM dhe shpresoj që në të ardhmen do t'ju drejtoj me Maqedonia Veriore. Vetëm ju do të vendosni për mundësinë dhe nuk keni kohë për të humbur. Ndërkohë, 10 ditë pas vizitës historike të kancelares Angela Merkel, në Maqedoni zhvilloi vizitë dhe ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas me të njëjtin qëllim, për të bërë apel për pjesëmarrje në referendum dhe votën pro. Maqedonia vitin e ardhshëm mund të fillojë negociatat me BE-n, jam i sigurt se tek personat përgjegjës në Shkup do të hapet ajo rrugë. Ne jemi për perspektivën europiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kjo është e rëndësishme për stabilitetin e rajonit dhe prandaj kjo nuk është vetëm interesi juaj europian, por edhe yni. Njëkohësisht inkuadrimi në BE nënkupton dhe kriteret të tjera, shtet ligjor, luftë korrupsionit dhe krimit të organizuar. Por, pavarësisht presionit të ndërkombëtarëve, partia opozitare në Maqedoni, VMRO-DPMNE, dorëzoi në prokurori padin penale kundër kryeministrit të Maqedonisë Zoran Zaev për blerje votash para referendumit të 30 shtatorit. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim. Mirupafshim.